Rreth një javë pas e ekzekutimi të Jurgen Kurtit në Tiran, policia ka vënë në pranga tre persona, ndërsa është palur në kërkim një tjetër. Arestimi i Elsi Levendit, 21 vjeq, Alessio Berberit, 33 vjeq, dhe Olsi Qaliajt, 22 vjeq, është kryer pasi akuzohen si bashkëpuntor në vrasin e Kurtit, ndërsa burimet të sigurta nga policia, tonë se vrasja është kryer me pages. Për këtë rast janë kryer përgjime nga të cilat të shkapur edhe shifra e pagesës prej 30.000 eurosh. Shkak për ekzekutimin e Jurgen Kurtit dyshojt se kanë qënë konfliktet e vjetra ku ishte përfshirë viktima, ndër të cilat edhe vrasja e agima rapajt në durës. Pas ekzekutimit të Kurtit, djali a rapajt u shpal në kërkim, por në një komunikim për radiotelevizionin televizionin ora, dervisa rapaj mohojt kishte lidhje me njarjen, ashtu si që deklaroj më par edhe ëma e ti. Arestimi i tret akuzuarve është bërë gjatë mbrëmjës të sëhënës në Tiran, ata kanë mohuar gjatë dëshmis në polici të kenë pasur lidhje me vrasjen. Policia sekwestroj një automjet që u ka shërbyr autorve për të larguar nga vendi njëjarjes, si edhe dy makinat të tjera luksoze, gjithashtu u gjedhe një armë zjari, pistolet të të, fishek luftarak, njësasi prej 2470 eurosh e lekë shqiptare, 13 aparate celular, si edhe njësasi e vogël lëndë narkotike. Jurgen Kurti u ekzekutua me armë mbrëmje e 18 marsit, po shbanesës e ti në kryu qytet. A ishte një mëri njohur për policin, pasi gjatë vitit 2016 dhe 2017 u përfol si autori dyshuar në dy vrasje, të cilat më pas nuk u provuan dhe a i u lajlirë.